Të nderuar miq, jemi rikthyer sërish në studio pas kësaj ndërprerje publicitare dhe kam kënaqësinë kemi studio pikërisht zotin Vitor Martini, me cilën diskutuam pjesën e parë kryesisht temën e politikës dhe e ndërprerim tek një prej pikave që shumë do të thoja shumë qytetarë shqiptar dyshojnë një marrëveshje midis dy drejtuesve të forcave kryesore politike, Bashës dhe Ramës. Edhe ju mendoni që ka ekziston një marrëveshje pra nën, po themi, nën syrin e opinionit, pra larg vëmendjes? Ju thoni edhe me drejtë kështu edhe populli shqiptar thot marrë, në mërën si lider të partisë demokratike, sociokryetar, Bashën. Paktën de jure. Partinë demokratike një e drejton me fanatizm Berisha. Berisha punon në Mrapaskenë. Mrapaskena shumë më rrezikshme se ekspozimi direkt. Marveshtja që paten, aja takimi që paten, e Rama me Bashën. Bashën, nuk është gjatë tjetër veçrujtja e pozicionit mos denimit njëni tjetërit. Se të dy bashk, këta dy parti, janë dy binjok të daluna për nanës ty në partia punë Shqipnis. Gjithat një lojmë njëre, ju thatë pak mërë para që duhet kemi shpresë. Si mund të vi, ose si mund të zbutet, apo si mund zilet një qështje e tjilë? Mund tha që Churchilli ka thanë, atë që zban forca e ban diplomacia. Atë që zban diplomacia dhe të bajnë koha pa tjetër, e dhe të bajnë. Se tha që dy partë po zbutet na jena krush që shma me komunistat. Unë krush kënë dhe të ven krytë venit, nëse përënën, ose unë do të përënaj me këtërësi, por zdi jam shikjen me atë synin që më ka shikju para dikurësh, por këtë duhet me e ba, se kja është rruga që i zbutet fanatizmi partijak. Nësë të harojmë se ka egzistu një thanjën kohën e diktaturë. Komunistët marrën gjithdo kala. Edhe kalan, por na marrën për mërën, a ju lumët. Gjithat, a duhet ta ushqem prapë këtë mitë, ose këtë thënje? Unë për hirtë brëzëve të ri, e për hirtë të arshpës popullë të shqiptar, e për shafojë gjdo martes që të bëhet në mesin tonë. Sepse, kalan zoti, kërshia gjdu këmbicjet politike e fetar. Në që thatë, Zoti Martini, ju jeni vazhdimisht ndjekni situatën politike këtu, edhe një prej pakte një pjesë e shoqërisë, si dhe opozita akuzon vazhdimisht kote fundit është një instalim diktaturët. Me gjithat, jo diktaturë komuniste, sepse përvërsisht se është, se thanë, qeverisë e Ramës, një qeverisë, por një vend, se thanë, theksin se kemi shenjat diktaturët. Ju ishini diçka tjilë, është një diktaturë, jo fërë të masku me aqik, sepse, unë e thëmë diktaturë, brazat e ri filizat tonë sot kanë universitet të për tanë botën, jo vetën brazat e shtreses tonë, po dhe të popullë shqiptarë, kush prej nesha shumë pushtet? Në cilat ministrijë, figuron i filizat e mitë politikë. Ata shmangën me qëllim për me majtë jetë gjatësin e tyne mi popullin tonë e mi kështë shtresë. Në senat, atë në kodë Berishë, kishim një pjetër avnor, e cili u eliminu duke e qunë koplikë, ishte një Jozefina Tapalli
që u përjashtu për turpin e tyne me një aktivitet mjaft mirë, pastru në zonën basha. Ky pastrim nuk përgjet në gjatë tjetër veç se kur bani Ramiz Alia me në gjmi e hoxhen, kur ishte e në vërhoxhe aty dek, që pastre krenat be qërballoke, be beqehe që a ishin një ka një, për me pas lirëshëm pushtetin ashtu si që paten deri tash. Kështu punovo atër, shtresa jo në leminohet. Se psa me fajnë? Desh me pas, desh me vlazni, s'desh me revansh. Apo mos duhet penu e thanë kena gabu, kur hypen komunistat në tribun. Krabat e kasabve ishin bosh, se s'kishin mish. Kjo veshëm këto komunistat do t'i këshin. Ta kenë parasysh e ta vlerësojnë. Pozicionin ton që ishte i favorshëm në atë kohë, të nërkomtar të mëna në popullit shqiptar, po në zresht me gjak. Ta vlerësojnë këtë. Se përsëri do të dënohen si më katënohen më zvlerësimin e emenive me tona humane të pasër ta. Thirë një menës. Unë po ju thëmë, jena mëna në i komit, këqijet mirë jena vazën të komit shqiptarë, Unë po ju nap mundësin që ta vitna. Por ju me fanatizmin të ujdi shkatorial do në të në qendronin pozicionin e gabum. I dit ke nuk penu. Në gjithat atë, po them, sidomos një pjesë e mirë e tyre duke pas parasysh edhe fjalimet në parlamentin shqiptar të këti muaj, vazhdojnë edhe deklarojnë që kemi qenë dhe jemi në anën e duhur të historisë. Kush? Duke Kare. Filluar prej kryeministrit, kam parasysh fjalën e tij. Krejt e ma drejt, në pozicion e historisë komuniste janë. Së gabon, mos që keq kuptojmë, në pozicionin e duhun të pa ardhëve tyne. Zoti Martini, duke parë ju, se dhe normalisht, një njëri që ka vuajtur kaq shumë vite në këtë vend, që do të thoja shpeshherë këtë territor i ka ofruar më shumë dhimje se sa qetësi, edhe duke qenë se keni një jetë diçka më të mirë se normale në Shtetet e Bashkuara. Më kujtohet një shprehje një shkrimtari çek që thotë një personazh i një prej romanëve të tij, iken prej lindjes, thotë dhe mos e ktheni kryet mrapa, mos mbani asnjë lloj pengu sepse po këthyet kryt mrapa, ja dhe dhimbja ati vendet do t'ju shëqënoj gjithë jetën. Kujtu një prej poezive tue, ja, vujtja ime. Fakt, a do t'ishte më mirë, ose më, më the, më letë, që të, kur keni kryuar një jetë, kur që për shumë është ajo që quatë ëndra Amerikani, vazhdoni të vuani për këtë vend. Pra ta keni shqetsim. Me personale, të ri po këthyet, në këtë venë, në këtë tokë. Ku ati kam tonat mire të kondita dhe jetës, por këtu më rënë shpirti. Unë me një pozi temen, po ju të regoj se që është veni huj. Ku shkova në fillim, është fështirë, banë i pozi. Nuk e njëfë këtërë që frënë. Nuk e njofë këtë gjithë që binë, nuk e njofë këtë bumullim, jo, së më këna shkur e huja stinë. Këtu për ashtë mali, ashtë nostalgia venit tënë, për atë që e dënë venin. Këtu ashtë bërën shpirti, atje jam një trupë, për thuj vdekun për shpirti. Tu marë jetë me shok të minë ku i hasi, knaqëm me zhvillimin e trive që ka artë janë shumë për para. Janë të lirë në artë. Këtu knaqëm, këtu gjaj qëtësin, ka
kam ardhë këtu me këshillat e tanë mjekëve në Amerikë, mos ullëto se e ketë rrezikshme. Të më kalova dhe një paralizë. Po kjo së më pëngoj me ardhë këtu. Bile të i qesh, ju thëmë njerëzët mi kur unë njësa. Pa një mas, po ju kursej edhe ndekësha në Shqipni, po këtën shëtis në per avion në njerë ki vole shpenzime ma pak. Po shkoj herë. E mora parasysh, gjithë që marë parasysh kur fi këtu. Po, Zoti Martini, duke u këthyt, sërish të ke, me që e përmendet një tek vuajtja ime. Me gjithat një pjesë e madhe e shtresës që i përkisni, jo vetëm që nuk ndihen, e kanë humburat ose nuk e kanë atë sensin e hakmarjes, por ndihen krenar për vuajtjen e tyre. Pra, në kuptimin, kujtojnë me dignitet atë çfarë kanë. Kujtojnë me dignitet, por kena hub dignitetin. Dhe nuk është nërën tonë, shpërdamet për qamën 4-5 shoqata. Kur të kolla, shkon të socialistat, aty e privilegju mi biri. Simon Miraka, i biri i vjen për një brezit pëse persekutum, e të pushkatum për i komunistëve. E shkon e mi shërben ti mun Berisht, ati që të ka vra, antarët një parti që ka vra të partuj të të mit, na jena për sot shtresa ma përqeshën po të bajmë analizë. Jena të përqina mu bashku në një e me këndë fort. Unë asë këtë shoqatën e që është këtë pronë, për këthimin e pronave, nuk e kam qujtë fër dinitoze. Me gjithë sa është arsyshme. Po ato përsekutune për pasuni, një pjesë, për ideale, për shqipni. Por lideri tyne, hajmë që është me dinë, me da, që është ashtraltari kësa është qoqarë, ashtë sepse a shqit, a janë 7 milionerë, i pagum për i Berisht, por ka lanën harres të gjithë, halas janë këthy pronat, 30 vjetë, e ti ke pa tërpsin, more zëtni, me kënë përfasu si shtres, që s'ke mund me i dhvan gjatë është 30 vjetë, mos i ke haram atë rogë, mos e ke haram besimin që të kalan partia jote. Këthe ju më nërgjezhin misionin tanë, e bërë me atë parti, realizot ose hiqë. Zoti Martini, ajo që farë vihet rejështë, paka shumë politika shqiptare në gjitha krahët, ka një paktën një kryfjallë, integrimin. Me gjithat, pakten unë si qytetar, por besoj një pjesë e madhe e opinionit qytetar shkodranë dhe shqiptare, shes që gjithnje me pak, se në thanë, bëjmë hapa drejt integrimit, për të mos thënë, se në thanë, si puna e ati para dy hapa prapa. Integrimit në Evropë? Në Evropë, po. E kom thonë edhe një intervjist vogël, por në disa komente ma keq kuptu. Unë kam thënë, e thëmë që me muslimant jena vlazën, por mas haroni se na kenën një integrim tetin islamik, që e ka futë Berisha, apo jo. Egzistojme në këtë komunitet. Në që ose mund të qujmë, antarë i konferences, po, jemi vend antarë i konferences islamike. Po. Këtej do në me shku në Evropë, manë gjakja. Unë ju thëmë vlazën e vetëmi musliman, shkojmë drejtë Evropë, sa është ardhë një fëmi vetu jetëmit, por të shkojmë me tana besimet që kena. Nuk jena të shku mu ban katolik,
Po e na të shku për mirë qenje, mu sistemu në Komitetin Evropian ku i përkasim më ti komunitet. Ata shumë pëllosin me fatin e këti popu. E shala, i vjen funi edhe kësaj. Zoti Martini, në përmendet, në pjesën e partë të emisionit që, se dhe në reje që, kur bësh armiq, thuaj të vërtetin. Me gjithat, ajo që farë shoh si, ose vjetë rrështë se si shoqëri, kemi një raport të jotë mirë me të vërtetin. Në kuptim, e kam fjallën që pranojmë, ose bijem krejtë kollaj, e atyre që mund të iqojmë manipulime, fjallë të cilat janë premtime, ose i besojmë, ose bërë besojmë, por që shpesherë zë reagu. Kë popull e njefë të vërtetin, ky popull e dënë të vërtetën, para shumë e rëzikshme me thënë të vërtetën, sepse kërcnohet me bukën e gojës, me shkollimin e fëmijëve, e tjera, e tjera. Për popullë shqiptar, ashtë në pozicionin e fjallës të pader me shkalla ku i thënë në institutin gjyqin e ti. Unë një fëmirë këtë popull, është një popull shumë besimtar, katolik, ortodoks dhe musliman. Por do t'ishte krim me kërku sot fjallën e mështetin, fjallën e ti se kërcnohet me bukën e gojës. E në për këtë pozicion, që në rëndë sot përsëri popull i shqiptarës. Se me thonë të vërtetën, kërcnohet me bukën e gojës. Që unë jam jash këti rëzikut e thëmë pa frikë, po s'jam matërim sa të, nuk jam ma i sjutë sa të, por ata s'mon të thojnë. Por e di, e duhet të më thojnë falner, të më napën falnerime, se thëmë atë qka ta ka në nërgjegjën e tyne. Me gjithat për e diktaturës politike, në diktaturën e bukës ose në diktaturën ekonomike, se dhe nuk ka ndo një dalim shumë të malë, pakten, nështë të gaboj, por pakten kështu mendoj. Me gjithat, a duhet të ketë një reagim shoqëror? Shiet, të pakten në shumë gjarje, shiet një loj mefshtësijet sociale, një loj indiferencë në aparencë të pakten? Duhet ketë reagim, duhet ketë reagim. Reagimi është i shenjtë. Nuk e qojnë për para demokracinë dërë të rëkijit e hipokritve. Po e qënë fjalla drejt e pastër e popullit shqiptar. E thonjë fjallën tuj. Keni me rëziku sot, por keni me hek rëzikun për brenzat tuj. Qil një rrugën, e të vërtetës, e të begaqëmës, nuk ashtë shtirë me qa këtë rrugë. Por ban një emision në nërgjegjën të ujë, sakrifikoni për brazat të ujë. Me gjithat, Zoti Martini, duke qenë se e filova dhe këtë emision pikrisht me një loj prognoze që një vit e gjysë me përpara bënit pikrisht në këtë studio. A me ndoni që duke qenë se kemi edhe rrëth 6 muaj e gjysëm që të vim të këtë politike, me ndoni që mund zgjidhje ose do të vi pra, me këto elemente apo me këto aktor politik, mund gjejmë një zgjidhje, një lloj qetësie ose një lloj normaliteti politik edhe ekonomik. Unë i hedhi sënët e qine sa parti që janë kërju në Shqipni, më duke shumë kanë thonë, a 60. Pakte në zgjidhjet e fund, në zgjidhjet e fundit të parlamentarit, mos gaboj, kanë qenë 62 parti, në listën e... 62 parti. Në tanë Amerikën konkurojnë dy parti. Në Shqipnin të në vogël, 60 parti. 60 parti dhe në thanë partë pjesë, të ndamën 60 pjesë. Kja është favori i dy partive që ju nëpë mundësin me esë për para me Kanada në tashpën në pushtet. Nardnoga me ato parti të vogla, ka i herqeshi me grune i thëmë, do një prifti me Gjakoj. Gjakoj kërkan ata që i shërbejt priftit, mu veshë, mu shdesh. Këta dalin si Gjakojt mas bashkë se berish. Me këtë dhe hipokrizia ty në politikanve,
këtë sistem keni me pas. Këta janë dy të fuqishmit. Socialistja blure dhe socialistja kuqe. Bashkonju. Po shqiptarit dhe në karik. A din sa ne për karik? A din sa me zërë lëshën kariken? 3-4 parti, bali komtar, 3-4 parti, legaliteti, 4 parti, 4 pjesë shoqata. Ikone, ai kryetari, nuk e lëshën kariket, se bo mu bashku, do të lëshën njënit. Po vip një martan ka i karik, banjë, maskeni kryetari. Shkonjë, me një këshilët për bashk, tesni për para për tardhë bëntujmon. Mos rrini shërbyset e komunistave të rimon, ku jeni mon. Ku është më klasa jonë? Ku është marë shpirti I të parve tonë? Antikomunizem. Po thirni marë. Thirni marë vedit. Për hirë tujen marë. Masarin e shërbys. Zoti Martini, duke qenë se në Gjithë një kur vini normalisht në Shkodër dhe Shkodër në keni atë... Jeta jene. Ndeshta t'ju pyes, se dhe në gjithë një, pra ju bëni një, po them një shkëputje, diçka më shumë se një vjeqare, si e gjeni ose si e perceptoni Shkodrin tani që keni ardhë? Duke qenë se unë vetë ju shoh të rrethuar prej miqve shoku, kështu që Nuk besoj që nuk ju mungon opinioni për ata çfarë ndodhin në Shkodër. Jo, nuk e shoh. Njëjtë ngjenie, njëjtë luftë midis partive. Nëse ke vënë nëse të ka rënë, unë kam miq komunista, se jo tan komunista s'kan kënd poshtër më. Ka pas komunista të nërshëm. Që s'ka ba komunist, që s'ka guzu me kundërshu thirë tia, o me përba komunist, o akon pre e ka pritë internimja, ose masakrimja, pa punësia, po diqa janë ba, po një kohë më rjena. Të karakteristikët, kjerë hoxha e diktatura që I shenërojnë këta, po një kohë më rjema, një gjakë. Diktatura, kam thanet, ashtë një dhe zezë shëmtume, por ashtë edhe një gomë që më shinë mkatët e njerëzve. Se nuk ashtë mkatë me të ba me lunë, me kënë. Nuk ashtë mkatë. Bile kjo është maj persekutumë se unë, se në kjo, se mu si e kam thanë gjithmonë, më hoqë I rininë, Babës nuk I di vorin e vujtjet e tanë familjes, tanë vlasën, ti ka marrë dignitetin me dhunë. Po për shumë e ma shtrejnë këtia ka marrë me dhunë. Më vjen keqë për te. Nuk kam pëse me shëkju ma cëna ka kanë spion. Shë I marrë komunistat. Të rallë janë ata që dalin e diskritojnë njën I tjetërin. Në këtë pikë, ata që dërojnë ma në lëcena. Në projnë, edhe të keqër e shpirtit tyne, e nuk e diskritojnë një një tjetërin. Në faktë, një institut të ngritur për krimet e komunizmit, zjarja dokumenteve të asaj periule, pati një trusni shumë të male për tja reduktuar punen, por edhe... ndoshta e kujtoni, pikrisht presionin verbal, pa këtë nëmbi Zotin Agron Tufa, ishtë drejtusin e ti. Pra, një loj mënyre vijon, që thënë, të ketë një loj, po themi, mburoje pikrisht. Përfunoj? Ku përfunoj? Në emigracin? Po, azilant në vite. Azilant në vite. Ashtë, aja Jolanda Godo, I gazetare, Më kam për respekt për te. Ashtu I bon shumë për shtereset tonë. E falneroj. Por, mjerisht, kena dhe një parti tjetër që I kërja I këj besim në regjoni. Me këtë Gurakuqin,
qanë shkyë, që ka kënë kryetar komitetit, Gora Kuqi. Po, oh. Gurazion e keni fjallë. He? Eh? Gurazion. Gurazion. Po, oh. Kaj? Për zullin Filip Guraziu, që ka qenë? Filipi. Ishte në tribun, kur besim në regjoni, po kriotin një parti, treun, ishte mftunë në Shkova. Po, dini ku shanë në besim në regjoni? Kryetari bashkimeve të profesionale në firës. Me thojnë komunistat, e kena pas ma frik besim në regjonin, që flitë për partin, se në vetë komunistat. Kena pas. E për në shdjallë tezet me alimemen, që ka dekën burg, ka luftu male, shë lanë në të malë, në njës pesë vetë. Kepin e vetë, hipokrizin matë malë, thot, jam i persekutum. Për ne i thëmë, zdu me më thanë ma i persekutum. Nuk kam dëshirë. A një pyetje të fundit, zoti Martini, pra, ju mendoni që, pikërisht për kësa analizet të gjatë të emisioni, mendoni që vetëm koha mund të jetë shërusja gjitha saj që farë ka ndodhur? Koha, kje zot me na në mshirë në kohë, se këtë na jena të lidhëm në kohë në kohë me ne. Na ti në mojmë kohës, për me prunë kohën, se koha nuk zbret për i qilët. Ta bim këtë kohë. Unë beshta pasi ka arfuni, me përshnet e me mëllë, me një pozi teme që është epitafi. Si në vorë i gjallë, si në vorë i vdekun, një dhej si në vorë në burga shtretën, dhe po nga vujtjet atje ashtë smunë, nga ku kanë helë pa një qivurë. Kështu kje shkru kjo epitaf, që kure një shpirtin ma plasë, pa një razë vorit, pa i përmenore, si mund të thojmë kemë kur fitore, kur epitafi val vitet nere në kërset në derë për derë, si mund të thojmë se kemi nere mërët e mire. Me tonelata ndajnë dekurata, kamaleon të fryhen si patat, e ne të shkredve në duket lavdi të urejt për sri. E para punës që duhet ba, një përmenore për sa i kala, me gurte së kaku të ngrimë, Me lëtë nanat fmive të shënërisim, epitafi që i valvitet e nërë, të vejmë ndërë se këshu është nërë mërët e mjerë. Nga kamalat që fryhen si patat, ju mos prenoni ma dekurata, se po ju rajnë edhe njëherë, ah, mërët e mjerë. Ka qenë mbyllja me bukur që mund të bëhe këti emisionit. Zoti Martini, ju falenderoj që ishit i pranishëm në studion tonë. Unë nuk gjaj fjallë për ju falderu ju që më nepë një mundësin me vunë një gurë sa dhe i vogël në temelet e të ardhshmes. Falemderit të njëherë. Ju falenderoj dhe ju të nderuar shikues të Star Plus. Ju kujtoj që kjo emision e ritransmetohet nesër në orën 13, bashkë natën e mirë.